Për fëmijët e Adriatikut në Divjak nuk ka shkollë. Prindër dhe nëzënës gjedhën të bushat isur ambjentet e brendshme. Shkolla ishte mbyllur. Kjo është klasa jo, unë kam marrë bangat, ato karriket, zbukurimi që kemi bërë dhe vizatimet. Ska zgjë. Vetëm se në kanë lënca letra në tokë. Prindërit nuk ishin asnjë njoftim. Ata thonë se asë nuk mund të dërgojnë fëmijët në një shkollë tjetër për shkak të mungesës e transportit. Nuk qëjmë kalamaj 7 km në Bedat. Si mbyllet shkolla këtu, vendi vdekur është këtu, shkolla është këtu, kalamaj të mene i kemi dhe në kontrol këtu. Ati kush i kanë kontrol? Nuk vetë në shkollë në Bedat. Librat janë në ndryshë në Bedat, ndryshë në Remas. Këtë që shkollë, ja i pi ju zidhje me se unë nuk e di. Godina është mbyllur nga kushtet jo të përshtatshme për zhvillimin e procesit mësimor, por megjithatë prindrit kujtojnë se këtu çdo vit janë hedhur para për investime të pjesshme. Jam bërë para 2 vjetësh u bën investim, u vënë dritaret, u vënë dyert, u shtrume pllaka, u bën banjët matan. Për çfarë janë? Ja, s'po filmonin, pa erdhni morën bangat para një muaji. Mbyllja e shkollës ka qenë e papritur, aqsa dhe kryetari i fshatit nuk ka pasur dieni. Unë si kryeplak nuk merrni në lajmërim që do mbyllet shkolla. Veçëm se kur vinë heqin dyart natën drejtori me nuk e di me tjerët. Nxënësit e shkollës së Adriatikut do të mësojnë në një tjetër shkollë e cila ndodhet 7.5 km nga fshati i tyre. Momentalisht nuk ka mjet transporti për fëmijët. Drejtori i shkollës, Gëzim Ballabani, dha dorëheqjen e cila nuk i është pranuar.